Lillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Allahu azza wa jalla falandroj nga ai fal dhe ndihmë kërkoj, dëshmoj se nuk i takon adhurimi askujt me të drejtë përveç Allahut azza wa jalla, dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguari i tij, paqja dhe mëshira Allahu qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët i përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Kjo fe e Allahut Azza wa Jall, pa dyshim se është fe gjithë përfshirëse, e cila i përfshin, apo e përfshin çdo gjë, e për të cilën ka nevoj robi Allahut Azza wa Jall në këtë tokë. Allahu Azza wa Jall caktoi ligje, caktoi dispozita, caktoi etik, caktoi rregulla për çdo gjë, edhe nuk e la që robi i ti të bredhë në për tokë për koti. Nëse ne e marim edhe e shikojmë jetën tonë, do të shohmi se njerëzit një pjesë të jetës së tyre apo një pjesë të ditës së tyre e kalojnë nëpër rrugë. Për këtë arsye edhe Allahu Azza wa Jall caktoi disa etika, disa rregulla për sa i përket muslimanin kur hecën nëpër rrugë. Gase ne e dimi se njeriu zakonisht kur shkon nëpër punë ose kur del që të kryen nevojat e tij, patjetër duhet që të kalon nëpër rrugë. Takohet me njerëz, takohet me individ të ndryshëm, edhe pa dyshim se Allahu Azza wa Jall nuk e la që njeriu kur dalin në rrugë të bredh ashtu për koti, por caktoi ligje, caktoi rregulla me qëllim që fillimisht ai vetvetiu të dinë si të sillet me vetveten e tij, e pastaj të sillet edhe me shoqërinë apo me njerëzit e tjerë. Çka do të thotë etikë e rrugës edhe cilat janë ato? Ebu Said el-Khudri radiallahu anhu e përcjell se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha iyyakum wal julusa ala turuqat. I than ruanu nga uljet në për rrug. I than, ja Rasul Allah, ne kemi pa tjetër që të ulemi në për rrug, nga se aty është vend banim, aty është vend takimi i jon. Ne të bohemi edhe mblidhemi edhe i diskutojmë qeshet e tona në për rrug. Pejgamberi Allahut Azza wa Jall u than, nëse është ashtu, atere jepjani hakun rrugës. I than, ja Rasul Allah, cili është haku i rrugës? Pejgamberi Allahut Azza wa Jall tha, gaddul basar, ulja e shikimit, wa keful edha, pengesa e mosbërjes dëm ndokujt në rrug, wa reddu selam, këthimi i selamit, wa emrun bil maruf, thire në të mirë, wa nahjun anil munker, edhe ndalimi nga e keqa. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith na i ceki disa dispozita, apo disa regula përsa i përket muslimonit kur është në rrug, mirë po kjo pa dyshim se nuk është hadithi i vetëm i cili i cek këto etika, këto regula, ka dhe hadithe tjera, e me lejnë Allah të zëvgjel, unë do t'i cekje në këtë hutbe, disa nga to. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fillimisht na mësoi kur muslimani është në rrug, gjëjën e parë të cilën ai duhet që ta bën, është që ta ul shikimin e tij. Qëllimi i uljes së shikimit është që një burr mos ta shikon një grua, e cila do të thon i lejohet që të martohet me të, apo një grua ta shikon një burr i cili lejohet që të martohet me të, për arsye se ky shikim është i ndaluar, edhe ky shikim është një ndër shkaqet e ndëshkimit edhe dhembjes në shpirtin e njerëzit. Njerëzit mendojnë, meshkujt apo femrat, se kur e shikojnë njëri tjetrin, tek ata lind një dëshirë, lind një kënaqësi, një rehati në shpirtrat e tyre. Mirë po në fakt, ajo është dhembje, ajo është dënim, se Allah subhanahu nuk ka mundësi që nëpërmjet një ndalese, nëpërmjet një harami, të jep syfrit, lumturinë edhe kënaqësinë. Për këtë arsye thotë Sheikhul Islam Ibn Taymije, thot se kur njeriu e shikon qetrin, apo kur burri e shikon gruan, apo gruaja e shikon burrin në haram, thot lin një lidhshmëri, ku në përmjet saj dënohet njeriu. Sa më shumë që rritet ajo lidhshmëri, aq më shumë shtohet edhe dashuria mes tyre, edhe me atë shtohet pikëllimi, shtohen brengat edhe shtohen dhembjet. Kjo është arsyeja se ne kur i shohmi disa të cilët pretendojnë se e do një vajzë apo një vajzë e do një gjallë, edhe tregojnë ata haptasi se ndjejnë dhembje në shpirtat e tyre, kjo është dënim të cilën i dërgon atyre Allahu Azza wa Jall, siç e thek edhe Sheikhu Islam Ibn Taymije, se nëpërmjet asaj lidhje ata ndëshkohen në shpirtat e tyre edhe ndëshkohen në zemrat e tyre. Thot Sheikhu Islam Ibn Taymije, thotë njeriu thot pa marr parasysh se të dashurin e vet e ka afër apo e ka larg,
ai njeri ndjen dhembje. Thot nëse e ka afër, atëre punon që ta ketë afër edhe mos ta humb, edhe frigohet nga humbja e tij. Kurse nëse e ka larg, thot mërzitet, pikëllohet edhe i shtohen brengat e tij. Kjo padyshim se vjen vetëm se për një, apo fillimi i kësaj dhembje është shikimi. Prej shikimit kalon në dëshirë, prej dëshirës në ide, prej ides në epsh, pastaj ka mundësi që të kalon edhe në gjymtyr, edhe njeriu të bie deri në imoralitet. Mirë po shëriati Allahut Azza wa Jall nuk e neglizhoi shikimin e parë. Çka do thotë kjo? Kjo do thotë se njeriu kur është rrugës, edhe i bjen në sy një grua, e cila është e ka të ndaluar ta shikon, edhe me shikimin e parë e shikon, pastaj e ulën shikimin, për këtë arsye Allahu Azza wa Jall rahmet nga ai nuk e dënon këtë njeri. E pyetën pejgamberin Allahut Azza wa Jall, i dërguari Allahut i akthej një nga sahabëve, i tha se shikimi i parë është i joti, kurse shikimi i dytë është i shejtanit. Pra për shikimin e parë nuk dënohesh, kurse për shikimin e matoqeshëm ti do të dënohesh me lenë Allahut Azza wa Jall. Kjo është etika e parë. E dyta, çka duhet që ta dinë muslimani është keful edha që mos ta dëmton askënd kur është në rrugë, qoftë ajo me dorën e tij apo qoftë ajo me gjuhën e tij. Pra muslimani muslimanin nuk e përgojon. Muslimani muslimanin nuk shpif për te, nuk e abort ati fjalë, nuk e shon, nuk e ofendon, nuk e etiketon, nuk e acenon derin edhe pasurin ati, edhe nuk e acenon fen ati. Po ashtu me dorë as nuk i sjell, as nuk i bie, as nuk e ngren dorën nga ati. Thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, el muslimu men selim el muslimune min lisanihi wa yedihi. Thot musliman i drejt, i sinqert, me iman të plot është ai nga të cilët musliman që janë rahat nga dora e ti edhe nga gjuha e ti. Pa mërë parasysh se çfarë lloji është i asaj e cila vjen nga gjuha apo nga dora e ti. Madje nga mëshira Allahut Azza wa Jall është se ai njeri i cili nuk e dëmton qetrin në rrug edhe nuk i ban dëm, kjo do qetë sadaka për te, pra lëmosh për ty. Nëse ti nuk e dëmton një vëlla musliman ose nuk e dëmton një njeri qetër i cili është i fesë qetër, me atë ti Allahu Azza wa Jall ty do të shpërblen edhe do të jep sadaka. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem me një hadith të sin e përcjell Ebu Dherr e cek edhe i thot ja Rasulullah, tha cila vepër është më e mirë? Pejgamberi Allahut Azza wa Jall tha ti besosh Allahut edhe të luftosh në rrugë për hir të tij. Tha ja Rasulullah, cili çlirim i skllëverëve është më i mirë? Pejgamberi Allahut Azza wa Jall i tha çlirimi i atij skllëveri i cili e ka çmimin më të lartë edhe është më i dashur tek pronari i tij. I tha pastaj ja Rasulullah, tha pejgamberi Allahut Azza wa Jall, ti ndihmosh një njeriu edhe apo ti ndihmosh një njeri i cili nuk ka mundësi që të bën mirë? I tha ja Rasulullah, nëse unë nuk kam mundësi ta bëj asnjërin nga ato, çfarë të veproj? Pejgamberi Allahut Azza wa Jall tha mos e ngre dorën tënde edhe mos fol për muslimant, largoj pengesat, edhe atëherë tha Allah do të shpërblen edhe do të jep sadaka. Pra ti nëse nuk e dëmton një musliman me dorën tënde edhe me gjuhën tënde, dije se ti do të fitosh shpërblime prej anës Allahut Azza wa Jall. Po ashtu si etikë qëtër e rrugës që duhet t'ja dinë muslimani është kthimi i selamit. Selami nuk është përshëndetje arabe, selami është përshëndetje islame. Kjo nuk ka lidhje me gjuhën arabe edhe me arabt. Tek arab nuk është njoft selamu alaikum para se me ardhë pejgamberi Allahut Azza wa Jall. Për këtë arsye leta din të gjithë ata të cilët frigohen nga kjo përshëndetje edhe cekin se është përshëndetje arabe, leta din se kjo është përshëndetje e veçant për ne, përshëndetje e veçant për muslimant e jo përshëndetje për arab. Për këtë arsye ti nëse esën rrugës e kep prej traditës pejgamberit Allahut Azza wa Jall apo është sunet që ti japësh vllajt tan selam, për arsye se me dhënjen e selamit ti ban luqe tek Allahu që Allahu ta zbret bereqetin edhe mëshirën edhe paqen mbi ty. Me atë shtohet dashuria, afrohen zemrat, kurse ai qetri të se ti i jep selam e ka për detyr që ta kthen selamin. Pra e ka për detyr, nuk është sunet, po është vajib. Pra ti si musliman duhet që ti ja kthesh vllajt tan musliman selamin. Po ashtu etik qetër e cila duhet që ta din muslimani kur ecën rrugës është ndalimi nga e keqja, urdhrimi në të mirë edhe ndalimi nga e keqja. Allah Azza wa Jall kur e cek për këtë ummet edhe thot kuntum khajre ummetin ukhrijat linnas te emurune bil ma'rufi wa tanhaune anil munker wa tu minune billah. Ta ju jeni ummeti më i mirë, ummeti më i zgjedhur, thirrni në të mirë edhe ndaloni nga e keqja edhe i besoni Allahut Azza wa Jall. Omeri radiallahu anhu e cek edhe thot se ai njeri i cili dëshiron që të atribohet këtij ummetit, padyshim duhet që ta ketë këtë shart, këtë kusht
Pra thirë të mirë edhe ndalon nga e keqa. Timen thirën të mirë edhe ndalimin nga e keqa pa dyshim se e largon sherrin prej shoqëris. Nuk ka mundësi që një shoqëri të përmisohet vetëm se në përmjet thirës në të mirë edhe ndalimin nga e keqa. Zatën kjo është problemi ma i madh tek ne. Kur ne kemi lanë thirën të mirë edhe ndalimin nga e keqa, atëre kanë fillu belat, kanë fillu fatkecit, edhe kanë ars mujet të cilët para arsit e tanë nuk i kanë ditë se qëfar smuje janë ato. Kur muslimat për para kanë thirë të mirë, ua kanë tregu familjarve tyre se kjo është halal edhe kjo është haram, atëre ka pos bereqet. Mirë po kur e kanë lanë këtë, atëre Allah Zogjil pa dyshim se na e mori bereqetin edhe na ishtojë neve fatkecit. Sot ne jemi dëshmitar se burri e le gruanave që dale e zhveshur, sot e le burrin e le gruanave që dale me të burat ujë nuk mërzitet aspak. E shef mit e vet, i shef se i rrin tan natën apo diskun apo kafiçe, edhe nuk mërzitet aspak. E shef se vajza e vet shkon edhe hecën nuk e pyetën aspak, i biri vet ashtu njëjt. Për këtë arsye mos kërko prej tyre respekt, mos kërko nder se ata ti me këtë të cilën ti e vepron nuk i thirr ata të mirë edhe nuk e ndalon nga e keqa, mos mendo se ty ata do të respektojnë. Ata padyshim se do të shohin, do të ofendojnë, ashtu siç e bëjnë edhe sot fëmijët e muslimanëve me baballart e tyre. Për këtë arsye tha Ebu Bekri radhiyallahu anhu kur e çeki një ajet, tha o ju musliman, tha dini tha se nëse ju e lëni thirrjen të mirë edhe ndalimin nga e keqa, dine se Allah ka mundësi është apo shumë afër denimi Allahut azhvëgjel. Për këtë arsye mos e neglizhoni thirrjen të mirë edhe ndalimin nga e keqa, nga se ne më këtë krenohemi edhe ne dallohemi prej umeteve tjera. E lus Allah azhvëgjel që të nabën nga ata të se thirrjen të mirë edhe ndalojnë nga e keqa. Wa akulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين وأصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Etik tjetër përsa i përket rrugës është edhe ullzimi ati njeriut i cili ka humb rrugën, apo njeri i cili është i verbër edhe ka nevojë të më thonë për të ndihmuar në rrugë. Pra muslimoni si musliman, kur e shef një njeri i cili është në rrugë, e ka humb rrugën e ti, apo nuk ka mundësi ta gjenë rrugën e ti, apo është i verbër, është prej sadakave që njeri ta merë edhe ta uzën atë. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem thotë wa irshadu sabil, thot ullzimi i udhëtarit, ullzimi i njeriut i cili është në rrugë është nga sadakat. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem thot wa dallu tariqi sadaka, thot ullzimi i njeriut i cili është në rrugë nuk ka mundësi ta gjen rrugën, apo mësimi i tij në rrugë thot është sadaka. Pra kjo është etikë e madhe për ty musliman të fitosh lëmosh edhe të fitosh shpërblime. Po ashtu nga etika e rrugës është largimi i pengesave në rrugë, e nuk është hedhja e pengesave në rrugë ashtu ne siç e veprojmë. Pra largimi i pengesave nga rruga është nga imani. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem thot el imanu sab'un, thot se imani është 70 e ca pjesë, apo thot me një hadith 60 e ca deg. Kurse thot më e lartha nga ajo është fjala la ilaha illallah. Kurse më e ulta thot është largimi i pengesave nga rruga dhe thot turpja është nga imani. Po ashtu largimi i pengesave është nga sadakat. Ti nëse merr e largon një pengesë në rrugë, e largon një gjubre apo një letër, e largon një heker, e largon një dru e cila i pengon muslimanve, e cila i pengon udhëtarve, me atë ti fiton shpërblime e ke për sadaka. Madje ka mundësi që tjetë edhe sebe për hyrjen tënde në xhenetin Allahut. E cek pejgamberi sallallahu alejhi vesellem se ka qenë një njeri i cili ka qenë duke ecë rrugës edhe e ka pa një dru e cila ka qenë penges për kalimin e udhëtarve, edhe e merr e largon atë penges, e largon atë dru. Edhe pejgamberi Allahut e cek se Allahu për këtë vepër të cilën e ban e mëshiron, gjunat ia fal edhe e fut në xhenetin e tij. Pra një vepër e vogël, një vepër, një largim i pengesës është shkak që ta fitosh xhenetin Allahut të subjel. Ka mundësi që të bije edhe një vepër e vogël të cilën ti mendon se është e vogël aty në xhenemin e Allahut të subjel. Siç e ka cek pejgamberi sallallahu alejhi vesellem për një grua e cila e ka dënuar një mac, nuk e ka leju që të pin ujë edhe të han nga insektet në tokë. Kjo ka qenë sebeb që të hynë xhenemin e Allahut azhajel. Edhe pse është fal, edhe pse ka gjëru. Edhe cek pejgamberi Allahut azhajel se atë grua e poshtë në xhenem, edhe maca tha e ia grishte fytyrën edhe trupin asaj. Pra për këtë arsye mos i neglizhoni veprat. Edhe pse ato në fakt duken të vogla, mirë po ato në fakt tek Allahu azhajel janë të mëdha edhe sinqeriteti, po padyshim se ato i shton. Po ashtu si etik çetër e rrugës është se ndalohet urinimi edhe kryerja e nevojës së madhe
në për ato vende ku ulen njerëzit, ku kalojnë, ku ulen që të poshojnë apo ulen që të ngrohen. Pra, pejgamberi Allah të sugjel e ka cekë se frigojeni dy të malkuarave. I than ja Rasul Allah, cilat janë ato? Pejgamberi Allah të sugjel e cekë se kryerja e nevojës në rrugë dhe urinimi janë dy gjëra të malkuara, pra i malkojnë njerëzit për ato vepra. Pra ti mos urina është e papastër. Nuk është e pastër si shmendoj disa njerëzit tek ne. Për këtë arsye ata nuk ruhen as pak prej urinës, edhe kur u bien pikat, stërpiken pra prej urinës, ata shtu shkojnë edhe falen. Le ta dinë se namazi i tyre nuk është në rregull. Namazi i tyre nuk pranohet. Për arsye se pikat janë të papastra, janë fllisir edhe duhet që të lahet ai vend. Për këtë arsye pejgamberi Allahu te xhelle ceki dhe tha, "Largojuni urinimin nëpër rrugë, në ato vende ku pushojnë njerëzit, edhe ku e marrin si hija apo e marrin domethënë si vend." Ngrohjeje. Po ashtu, prej etikës së rrugës edhe kjo është e fundit, është se muslimani e ka si detyrë, apo më mirë themi se pëlqejet që t'i ndihmon një njeriu të hyp në makinën e vetë, në mjetin e transportit, apo t'i ndihmon që mjetet të set a i ka, t'i ndihmon të më thonë t'i fut në makinën e ti. Pra kur e shef një njeri, i cili ka pengesa, nuk ka mundësi që të hyjë në makinën e vet, në kalin e vet, në kafshën e vet, në mjetin e transportit, edhe ka pengesa që t'i bart mjetet e tij. Atëherë është prej sadakas që ti shkosh edhe ti ndihmosh. Pejgamberi Allahu te xhel e ka thënë se kjo është lëmosh. Pra pejgamberi Allahu te xhel të ka mësuar ti o musliman, si të cilësh, si të jesh me edukat, si të jesh me moral. Ne nuk kemi nevojë që ta marrim edukatën prej popujve tjerë. Ne nuk kemi nevojë ta marrim fen prej popujve tjerë. Feja jonë është kjo e cila neve na mësoi si cilëmi edhe në rrugë, na mësoi çdo gjë. Allahu te xhel zbriti për ne çdo send, edhe atë para 14 shekujve. Mirë, po problemi jonë se është ne nuk lexojmë, ne nuk e njohim fen tonë. Pastaj ne i marrim lakmi popujve tjerë, edhe mendojmë se ata janë drejt. Edhe shkojmë pas tyre, edhe u marrim fen e tyre. Edhe pse në fakt këto vepra janë të islamit, nuk janë të atyre. Mirë, po muslimant i kanë neglizhu, i kanë lënë, edhe kanë mendu se nuk janë prej fesë atyre. Kjo është domethënë kur një musliman nuk është i vetëdijshëm për fen e vet, edhe nuk është i vetëdijshëm për mirësitë e tij. Për këtë arsye tento që ti praktikosh këto me qëllim që të lënë përshtypje tek qert, të don Allahu Azza wa Jall, edhe kjo ndoshta do të bije shkak për ty i cili jeton në një vend të huaj, të allëzohet një musliman kur ta shohë se çfarë sjellje edhe morali edhe edukate ke. Elus Allahu Azza wa Jall që ta ban nga ato, edhe elus Allahun që ta promison moralin ton, elus Allahun që ta promison edukatën ton, elus Allahun që ta promison fëmijët ton, familjarët ton, edhe elus Allahun që ta mëshiron çdo musliman edhe muslimane të gjallë edhe të vdekur. Wa kulli qawli hadha wastaghfirullahi wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.